Kjo është Piana dei Albanesi, vendbanimi më i madh i shqiptarëve në Siçili me një histori të jashtëzakonshme. Në fakt, nëse flasim sot, është e shtuna e Pashkëve. Nesër, Piana dei Albanesi do jetë në një festë të jashtëzakonshme. Historia e Piana dei Albanesi është shumë interesante. Të gjithë të shtëpi që ju shihni, në të gjitha anët, do shkojmë dhe në pjesën më të vjetër, janë ndërtuar kryesisht në 250-300 vjet të fundit. Por vendbanimi fillestar, ai rreth viteve 1480-1488, ka qenë shumë afër në zonës këtushme, në një pjesë më malore. Historia e Piana dei Albanesi, ose e arbreshve të Siçilisë, nis shumë më herët se sa ajo e arbreshve tjerë. Një pjesë e tyre u larguan nga Morea për arsye ekonomike në fillim të shekullit të 15. Të tjerë, pjesa më masive u largua po nga Morea, pra nga Shqipëria e Jugut, nga zona e famshme, po themi, e Jugut Shqipërisë ose sot territori që i takojnë veriut të Greqisë, dhe u vendos në Siçili. Në atë kohë atyre ju dha një tokë diku 30 ca kilometra larg Palermos, që ishte një qytet metropolitan i madh, dhe ata ndërtuan këtu vendbanimin e tyre, duke shpresuar, duke besuar që do të integroheshin në jetën e vendit të ri. Për arsye se ata ndiqnin rritet bizantine greke, pra ortodokse, për një lloj keq kuptimi, fillimisht emri i zonës ju vu Piana dei Greci, por në vitin 1935, mas thuajse 200 vjetësh që ata kërkonin ndryshimin e emrit, ju aprovuar drejta që të quheshin Piana dei Albanesi, shqiptar të rritit ortodoks të vendosur këtu nga Morea. Këtu i ka rënjët edhe kënga e famshme Muj e bukur amore, që është një prej këngëve më popullore të arbreshve të Italisë. Piana dei Albanesi, në fillimet e saj quhej Hora e arbreshve, ndërsa me kalimin e viteve mori emrin Piana dei Albanesi. Në kohët më të mira të saj, ka pasur rreth 10.000 banor, sot janë 5.400 banor, të cilët janë shumë të lidhur me Shqipërinë dhe vazhdojnë të flasin në mënyrë perfekte gjuhën e tyre, gjuhën arbëresh. Pjesën më të madhe të kohës ti kupton dhe mund të komunikosh, në gjëra të tjera është pak e vështirë që ta kuptosh, sepse gjuha është konservuar për 5 shekuj, është e pabesueshme se si thuajse për 500 ca vjet. Insistoj edhe një herë, për 500 ca vjet ata kanë arritur të ruajnë një gjuhë të tillë. Madje dhe emrat e rrugëve i takojnë personaliteteve arbresh, ndërsa nëse shkon në qendër të Piana dei Albanesi mund të shohësh që pjesa më e madhe e monumenteve i takojnë Skënderbeut dhe herojve tjerë. Kjo rrugë mban emrin e Zef Skiroit, ose siç njihet Giuseppe Skiroi, një prej poetëve dhe adëtarëve i cili ka lindur në horën e arbreshve ose në Piana dei Albanesi, ndërsa përballë është kisha e famshme, pra katedralja e Shën Demetrit Megalomartirit, që është katedralja e madhe e ritit ortodoks të shqiptarëve të Pianës. Si e? Falemi Blendi, mirë se na erdhe të Hora e arbreshve. Mirë se të gjeta, po si e flet ti kaq mirë shqipen? E përqërtu e flasjem ka da 540 anni. 540 anni, 520 vjet, edhe e flet mirë. Mirë, gjithë e flasim. Po mua më kupton mirë? Më kupton, ë? Të kupton përqë ti ho seguito molto su Instagram. Ma hai seguito su Instagram. E jemi content se jete Hora. Grazie, vado a vedere un po' la chiesa. Pra kisha është një prej pjesëve, do hy nga pjesa qendrore, këtu mund të shihni dhe përgatitjen e po e quaj pajisjeve për festën që është festa më e madhe, festa e Pashkëve, që njëkohësisht festohet, si thuash, aq më tepër sot që është dhe riti ortodoks, dhe riti katolik kanë rënë së bashku. Tu është duke u ndërtuar regjia e parë, këtej është rruga nga mund të shkojmë në qendër, pas pak do i çoj të shihni dhe qendrën e Piana dei Albanesi, kur kam mbritur herën e parë këtu në vitin 2013, ka qenë shumë interesante, kur hyra për të bler ujë në një kiosk të vogël, e zonja e kioskës tha unë jam e familjes Gurakuqi. Atëre unë i thash që Gurakuqit janë nga Shkodra, ndërsa ajo më tha jo, familja e Gurakuqve ka ardhur nga Morea. Kjo është pjesa e katedrales, shiheni, sipër keni dhe shenjën, pra e Parca di Piana dei Albanesi, është në pjesën e sipërme, katedralja është ndërtuar, pra është një prej ndërtimeve më të vjetra në Piana dei Albanesi, dhe është dhe anunqimi i Pashkëve, pra njoftimi i Pashkëve, shihni dhe pjesën përballë të shtëpive që janë ndërtimet e para pra të shekullit të 19,
Pjesa tjetër, pjesa më e vjetër është pjesa e sipërme, është e veshur me flamuj shqiptar, me zbukurimet e pashkve. Këtu bëhet nesër pjesa e paradës, po ju tani në pjesën e kishës. Ja ku e ka Paskua 2025 Arbëreshe. Është një javë plot në Piana dei Albanesi që përgatisin të gjitha festimet, ose dera e katedrales që ka me bronz e gjitha, bronz edhe dru. Shumë interesante. Tani po hym në katedralen, sa e bukur. Kjo është katedralja e Piana dei Albanesi. Në një anë të saj është vari i Ad Gjergj Guxetës, Giorgio Guxeta, i cili si pas arbëreshve të këtushëm është një prej personave që ka bërë maksimumin e përpjekjeve dhe ka hapur shkolla për të ruajtur gjuhën shqipe, pra gjuhën e arbëreshve, e cila çuditërisht është e ruajtur në mënyrë të jashtëzakonshme. Personat që kam takuar më tregojnë që në moshë pra shumë vite më parë, e vetmja gjuhë që përdore ishte arbërishtja, me futjen e televizionit, me zhvillimin pak më me globalizimin, me lëvizjen e popullatës, me martesat mikse, kjo ka ndryshuar pak, po të vini re. Kjo është katedralja, thash dhe njerë, në katedrale ka një shqiponjë në abazhurin e madh të gdhëndur në dru, që ishte befasuse edhe për mua, shiheni se sa interesant është, abazhuri ka një shqiponjë të tërë, kjo është pjesa që rri prifti, edhe pjesa e ikonostasit është më e thjeshtë se ikonostasët ortodoks që ne kemi pasur në krye. Gjëja më interesante është që edhe në qendër të kishës është shqiponja me dy krerë, pra më shumë për hir Shqipërisë sa për hir po quhet trashëgimisë bizantine, shiheni, është simboli i Skënderbeut, shumë prej tyre janë larguar pikërisht për Skënderbeun. Shiheni edhe pjesën tjetër të shqiponjës dhe të mënyrës se si janë të gdhëndur stolat ku rrin personalitetet. Kjo është pjesa tjetër, po dal nga kjo anë këtej. Edhe flamuri shqiptar, i cili është flamuri shqiptar, simbolet tona që janë po shu si e Giorgio. Cos'è questa bandiera? Kjo ishte flamuri ku tujet krijetari i fshatit. Flamuri ku ulet krijetari i fshatit. Krijetari i fshatit. Krijetari i fshatit ulet këtu. Po qa do me thënë në PA? Letisht, latinë. Është latinisht, krijetari ulet këtu. Ulet këtu. Të flamuri ishte akoma shembu i regjit. Po. Kjo ishte një flamur i moqmë. I moqmë shumë. Ishte një flamur i moqmë. Dhe ju e ruani akoma? Na e ruaju. Tu ulet krijetari e ushtria. Krijetari dhe ushtria? A vetëm krijetari dhe ushtria këtu? Po këtu? Tu kush mënd. Tëftuar. Tëftuar. Kur është ndërtuar katedralja? Në cilin vit? 1700. 1700. Shumë e bukur. Shumë e bukur. E para klisht e kora ishtë klisha e Shëngjergjit. Po, kisha Shëngjergjit që... Si pranë tu zurit të flitej të ishë e parkia. Po? Ju bë kjo klisha e madhe. U bë kjo kisha e madhe. Ju i thoni klish. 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 Kishës i thonë klish. Ne e themi kish. Kalavri, kish. Klish. Kish. Kurse ju i thoni klish. Na thomi klish. Do më thonë klish duhet jetë, por ne ja kemi hequr lënë. Klish. Dhe për para se shumë e bukur kjo. Kjo pjesë. Nuk ka veni, ka Kosova? Jo, nga Shqipëria. Shqipëri ka. Nga Tirana. Tirana, Nga Tirana. Edhe ky që nga shumë i bukur, abazhuri. Kjo ishte fritet nif. Na e thomi nif. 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 Lampadari jo, na e thomi nif. Nif i thoni lampadarit. Do me thënë abazhurit i themi ne i thonë nif. Jo e thoni si franqesë. Po ti më kupton mua kollaj? Po të kuptojnë. Më kuptojnë. Edhe unë të kuptoj shumë mirë ty. Shumë interesante. Shumë besi bukur se kuptojnë. Po, pa tjetër. Tani mund të eci pak për të shkuar në pjesën tjetër të qendrës së fshatit. Faleminderit. Faleminderit. Kaloni mirë.